Deklarata e Lians lidhur me flirtin e Heidi me të shkakton një reagim të shkallës së madhe nga të gjithë të pranishmin. Situata bëhet akoma më e komplikuar kur Liam i shpreh bindjen e tij se Heidi është përfshirë në këtë veprim, edhe pse ajo është e lidhur me Romeo. Ky konstatim i shkakton më shumë shqetësime dhe tensione në ambient. Liam i vazhdon akuzat e tij duke e karakterizuar Heidin si një person jo të mirë dhe të përdalë. Kjo shprehje e rënd dhe Liam përkeqëson situatën dhe shkakton një reagim të ndjeshëm nga ana e Heidit dhe të gjithë të pranishmëve. Konflikti mes tyre shtohet dhe tensioni rritet, duke krijuar një atmosferë të pakëndshme për të gjithë. Ky moment tregon për kompleksitetin e marrëdhënieve ndërmjet personave dhe shfaqjen e konflikteve që mund të lindin nga interpretimet dhe perceptimet e ndryshme të veprimeve të tyre. Është e rëndësishme që gjatë situatave të tilla të ruajmë qetësinë dhe të përdorim një komunikim të hapur dhe të ndjeshëm për të zgjidhur konfliktet dhe për të kuptuar perspektivat e ndryshme të pjesëmarrësve.